Tre skuadra shqiptare që morën pjesë në operacionet kërkim shpëtimit pas dy tërmeteve shkatrimtare në Turqie përfunduan punën e tyre për të këthyre në ADE. Pas një mdjet ditë është punë intensive, rreth 85 trupat të cilët ishin efektiv të forcave të armatosura të emergjensave civile, ekipeve shëndetsore, janë për cilë me duar trukitje nga përfajsuis të autoritetetve turke, por edhe nga qytetar të thjeshtë të cilët u shprehen mjë dhe kontributin e tyre. Momenti për cilës të trupave shqiptare është transmituar edhe nga gjësia turke e lajmeve IHA. Në ceremoninë për cilës ishte e dhe konsule shqiptare në Stambol Blerta Kadir. Zadej, e cila shpreu falenderimet për punën e palodhur të ekipeve shqiptare. Koloneli Elton Reso tha se për gjatë këtyre ditve të kërkim shpëtimit, janë dzirë nga ekipet shqiptare 26 personat të blokuar në Rënoja, mes të cilave dhe disa të mbjetuar, a i kujton si emocionuas momentin kër nga Rënoja të unëzor një vajzë vogël. Ekipet shqiptare në koordinim edhe me emergenca turke u vendosën kryesisht në zonën Malatja. Shqipria ju përgjishme një herë për përndim të Turqiz dhe brënda 24 orve në zonat të tërmetit, ku më bëriti ekipi par shqiptare i shpëtimit.